Shoqata e inovacioneve për zhvillim të qëndrueshëm InnoLit me kryesuese, drejtuese, profesoreshën e biologjisë Njomza Shaqiri, ka bërë aktivitete të ndryshme gjatë vitit të kaluar dhe ne thamë që do të vëmë edhe fokusin tek lufta kundër kancerit, një aktivitet gjithashtu që kanë organizuar InnoLit së bashku me organizatën shumë të famshme në fakt që luftohen kundër kancerit ose bën propagandë për të ngritur vetdijen Borka, pra në bashkëpunim InnoLit Borka kanë bërë dhe aktivitete të cilat kanë shënuar gjithashtu edhe këtë datë, këtë iniciativë, data e të cilës përket pra me ditën e nesërme, kur është dhe dita ndërkombëtare kundër kancerit, do të fokusohemi edhe te kjo ngjarje pak a shumë ose te iniciativa që InnoLit merr për këtë çështje, pastaj flasim edhe për aktivitete të tjera të cilat janë shumë në numër, prandaj kemi ftuar profesorishën e nderuar Njomza Shaqiri në studio sot. Kënaqësi, faleminderit shumë që ndatë kohë për të treguar më shumë për InnoLit. Faleminderit të u që në jep hapsir që në Happy Day të prezentojmë gjithë aktivitetet që i kemi për gjatë vitit 2022. Faleminderit shumë edhe ju. Do flasim besoj më mirë që të paraqesim më para publikut kur ka filluar shoqata, çfarë iniciativa merr, e kështu me radhë, historikun e InnoLit. Realisht, Shoqata e Inovacioneve për Zhvillim të Qëndrueshëm është një shoqatë e re, cila veç më mban pas vetes tre projekte. Aktivitetet të tjera për të cilat ne do flasim sot, i kam zhvilluar thjesht si një aktiviste shoqërore. Realisht, unë jam aktive në politikë, por të gjitha projektet, iniciativat e mia jam pak si të thuash out of the box, sepse nuk është se gjithmonë duhet të jem brenda programit partijak, po kanë qenë gjithmonë në të mirë të qytetarve. Duke u konsumuar shumë në TETOF, si punojnë se mësim dhënëse, dhe më thënë në nivellet të ndryshme të shkollimit, me këtimin tim në Gostivar desha që të japë ma shumë, do me thënë, qytetit tim, po. Dhe gjitha aktivitetet e vitit të kaluar, kryesisht kanë qenë të koncentruar aty. Të çështjet sociale? Të çështjet sociale, mbi të gjitha. InnoLit është krijuar si shoqatë që të sjell inovacion në kuptim të krijimit të strategjive, programeve, trajnimeve, që kanë të bëjnë, do me thënë, me tre sfera, edukim, ekologji dhe të drejtat të grave, realisht janë sferat në të cilat unë personalisht veproj, dhe është një shoqat ku kam kyçur në bord edhe katër femra tjera, të cilat janë profesioniste të këtyre lëmive, dhe me një fjalë po fuqizoj edhe gruan, po edhe kapacitetin e tyre intelektual. Shumë mirë, pra antarët e InnoLit janë gratë gjitha, ose ka në bura? Jo, për momentin i kam të gjitha gra, jam profesoresha universitare, arkitekte, profesoresha të gjuve, do me thonë. Lo, gra kemi për të zgjedhur, gra të mira, shqiptare. Ashtu, pra të cilat kanë nevoj për promovim. Shumë mirë, do fillojmë me këtë që thash, pasi përket me datën e nesërme, dita ndërkombëtare kundër kancerit, keni formuar gjatë vitit të kaluar një ndër aktivitetet e InnoLit, formimi komisionit të parë në RMV në nivel lokal për mbrojtjen e të drejtave të pacientit, pra si që thash në bashkëpunim me shoqatën Borka. Ashtu, pra kjo ka ndodhë para formimit të shoqatës realisht, që të dalë korekte në këtë kuptim. Unë jam aktiviste shoqatës Borka, realisht funksionojmë ka 4 vite me degën që e kanë në Gostivar. Çdo vit kemi organizuar aktivitete në kuadër të ditës apo muajt, në fakt, muajt ros që quhet, po, që karakterizon të gjithë gratë që meren me çështjen e të drejtave të grave të sëmura nga kancerin e gji. Dhe kjo iniciativë është e para, do më thënë, në Republikën e Maqedonisë të Veriut. Është krijuar komisioni për mbrojtjen e të drejtave të pacientëve në nivel lokal. Këtë të drejtë ka çdo komun, por realisht nuk e di pse stagnohet dhe pse ka kaq shumë, po, shtypje që të mos formohen këto komisione. Me anë të Biba Dodeve, ne e kemi martën iniciativë, kemi gjetur për krahjen e komunës dhe këshillit komunal, të cilët një zëri e kanë votuar, do me të në këto komision. Komisioni ka filluar të funksionoj. Populata vazhdojnë të mos e keta të besim, do shtë nda institucioneve dhe ende nuk kemi ndo një ankes reale, po në ditët në vijim, do me të në kohën, kjo na paraprin, do bëjmë disa aktivitete për të aktualizuar komisionin
Be, ti qasemi problemeve më seriozisht me të cilat ballafaqohen pacientët në Republikën e Maqedonisë. Çfarë do me thonë njomza ky komision? Si do t'ja lehtësoj pacientëve jetën? Ky funksionon kështu. Në komision ka antar, do me thonë që janë mjek në përgjithsi, administrat, që punon do me thonë, në institucionet e shëndetësis, qytetar dhe profesionist. Çdo pacient i cili ndjehet i, për shembull, i korruptuar, ose nuk i jepet qasje në termin për ta kryer një intervenim për të cilin ka nevoj imediate, të shfrytëzoj të drejtën e tij për barnat të cilat janë në listën për prioritet, do mund të bëj ankesë në këtë komision dhe pastaj komisioni drejtohet në Ministrinë e Shëndetësisë me kërkesat e pacientëve. Shumë e bukur, ja informacion dhe le të rritet besueshmëria. Besoj njerëzit kur trajtohen keq për një kohë të gjatë, pastaj shpesh herë nuk kanë vend institucional ku të ankohen dhe ky komision që do funksionoj paralelisht me këshilli komunal, do të thonë shumë pak shfrytëzohet kjo nëpër komuna. Në paralelisht me komisionet që i ka këshilli komunal, mund të formohen edhe shumë komisione të tjera, ndër të cilat do përmend, meqense nuk është e viti 2022, po si këshilltare komunale kam iniciuar edhe formimin e komisionit për preventiv nga delinkuenca fëmijërore dhe e kam marrë për krahjen e këshillit dhe vazhdon të funksionoj ky komision. Kemi krijuar edhe komisionin për mbrojtje sociale. Them me plot krenari që Gostivari krenohet që jep mundësi në përgjithësi të gjitha institucioneve relevante që kanë bënë edhe me pushtetin qendror, pra nuk u thiqen nga komuna, të japin mendimin e tyre propozimet, të japin ide se si mund të zgjidhen problemet sociale brenda komunës. Shumir, do vazhdojmë me aktivitetet të tjera, pra me shoqatën kulturore artistike Ardit Stafaj, keni bërë një spot monografik të qytetit të Gostivarit dhe ripërpunim të himnit të Gostivarit, një lule në Gostivar. Dakor, sporti pritet të delë së shpejti, kemi lënë për në pranver për shkak të natyrës të këngës dhe pamjeve që do paraqiten, është do me tha një paralajmërim për atë moment shumë të bukur, ku do përfshihen brenda spotit të gjitha figurat eminente që kanë ndikuar në zhvillimin e kulturës, artit, shkencës në veçantë arsimit në Gostivar, dhe gjithashtu do të përcillet nga 6 këngëtarë të mirë njohur të skenës shqiptare nga Kosova, Maqedonia, të cilët do ta prezentojnë këtë këngë në një version shumë alegro, shumë bukur, edhe do të ngelë si një dokument monografik në formë të videos për qytetin tonë. Shumë e bukur, kanë gjithë qytetet kështu? Nuk ka. Nuk kanë. Pra nda jemi inovatorë dhe shoqatën e emrova për inovacion, sepse duat të sjellë gjëra të reja, atë dhe me thënë ta plëcoj boshllokunit i cili mungon në hapësirën temi sociokulturore në brevat tonë. Shumë e bukur, unë besoj që një vend, një qytet prezentohet më së miri përmes këtyre videospoteve ose himneve, në mënyrë artistike pra, të prezentojmë qytetin, vendin ose edhe rëndësinë që kanë disa figura për atë vend, pasi njerëzit se di për to, njerëzit tani të merren me historinë. Shpesh edhe i harrojmë figurat të cilët kanë sakrifikuar gjithçka duke e marrë parasysh pozicionin tonë si shqiptar në këtë shtet, gjithmonë si qytetar të rendit të dytë dhe ku historia jonë pak shumë pak përfshihet në literaturë institucionale. Dhe gjithsesi, neve pasardhës dhe këtyre në takon t'i kujtojmë dhe thjesht t'i nderojmë në një formë. Ku ka formë të mirë se sa ajo artistikja, pra përmes një spoti dhe përmes një himni, një lule në Gostivar, më pëlqen edhe emri. Do kalem tani te aktivitetet tjetër, sepse për një vit keni qenë shumë aktiv sa e shoh, pra organizimi i projektit bashkëpunues mes Gjimnazit të Gostivarit me Shoqatën për Fëmijë me Nevoja të Veçanta, Bashkërisht Mundemi. Ashtu pra, kjo është pjesa ime profesionale me cilën merrem, pra si mësimdhënëse e biologjisë. Realisht kishim disa skandale në Maqedoni, për shembull, ankesat të tipit mos plotësimit të kushteve për fëmijëve, dhe me thënë me nevoja të veçanta, është cilë ligji për inkluzion, ama pak ka kushte në përshkolla për pranim dhe, dhe me thënë, pun profesionale me këto fëmijë,
Gjithsesi ato mund të qëndrojnë në klasë me fëmijët e tjerë, po përderisa fëmijët e tjerë çdo ditë kanë detyrë të veçantë, do të them për ta arritur, për ta përpunuar te këto fëmijë jepen 2-3 detyra për një vit, të cilën duhet t'i arrin. Kisha shumë kërkesa nga nxënësit e mi në radhë të parë, t'i takojnë këto fëmijë, dhe meqense unë nuk mund të dërgoja në qendër 1000 nxënës, i solla ato në shkollë edhe kemi bën një aktivitet të shkëlqyer ku nxënësi ka qenë direkt në kontakt me këto fëmijë. Kemi bë aktivitete fizike, kemi bë, domethënë, disa lojra me të cilat nxënësit e njoftuan personalitetin e çdo fëmije me nevoja të veçanta, realisht kanë qenë fëmijë me sindrom. Si është inkluzioni në Gostivar, si është gjendja, është si në qytetet e tjera, nuk ka realisht Gostivari ka punuar shumë. Ka punuar shumë fëmijët me nevoja të veçanta të themi, të cilët kanë kërkuar prindrit e tyre të jenë në klasa, bashkë me nxënësit e tjerë, u ka siguruar asistent. Që shpeshherë në qytetet e tjera ka munguar, po kanë edhe klasa speciale, për nxënësit me nevoja speciale. Gjithashtu edhe aktiviteti i radhës ka të bëjë me arsimin për krahje deklaratës së shoqatës Hera për gjithë përfshirjet e edukimit seksual në shkollat e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Pra kjo është një ndër aktivitetet ku kam qenë gjatë vitit të kaluar si profesioniste biologe për të dhënë mendim mbi gjithë përfshirjen e edukimit seksual në për shkollat, realisht për çdo nivel shkollor në Republikën e Maqedonisë. Është një nevoje patjetërsueshme, njerëzit e keq kuptojnë lëndën në kuptim se meren me terminologjin dhe nuk meren me përmbajtjen. Unë do thoja që morali në përgjithësi është në kriz në shoqërinë tonë. Fëmijët kanë nevojë shumë për edukim, për informacion, ato marrin informacione të papërpunuara, marrin informacione jo zyrtare. Gjithsesi marrin informacionet. Mosha atyre, me qënë se punoj me to, kërkëngjes, mosha atyre nuk arrin t'i zbërtej që është që kanë të bëjnë me seksualitetin, me ato që ka është e moralshme, me sjelljen morale, dhe prindrit pasta janë pengesaj, dytë, kryesore në këtë shtetë që nuk lejojnë të aplikohet kjo lëndë. Unë shpeshheru kam thënë, ajde t'ja ndrojmë lëndës emrin dhe do pranohet shumë letë. Pra në qoftë se vetëm e hek fjallën edukim seksual dhe vëndon, edukim moral të gjithë do t'a pranojnë. Kisha njerë në një debat një pyetje ku mu tha qëfar para qëtë për ty familje shëndosh nga pryma liberaliste, për shkak se unë i takoj një partije konservatore. Realisht për ne familja është e shenjtë dhe nuk do të thotë se është familje shëndosh vetëm nëse funksionon dhe duket e lumtur nga jashtë, shpeshherë fëmijët kanë brenda familjeve dhunë, dhunë në kuptim fizik, emocional, imponim feje, rite fetaresh, kanë edhe dhunë seksuale gjithashtu, e cila pak, do me thënë, flitet dhe këto viktima nuk e tregojnë, dhe për mua familje e shëndosh është një familje pa dhunë e të gjitha llojeve. Dhe që flet për problemet reale, ose që edukohet për gjërat të cilat pa kitur të dihasim. Pra, liberalizmi nuk ka të bëj me lirinë e të shprehurit në çdo formë, sepse se cili mendon që është në të drejtë edhe kur vepron keq. Kështu që duhet të kemi disa, të bëm në shoqëri disa kufi. Dhe çka është e moralshme dhe qka jo, qka është etike, qka jo. Me qka balafaqohen të rritë, sepse ne edhim se ka 900 aborte në vit të femrave, do me thonë që janë të mitura, zyrtarisht të regjistruara, dhe të mos flasim sa mund të ketë edhe të paregjistruara, duke marë parasysh numrin e nxënësve në Maqedoni, që tani duke shëmbije, kjo numër është alarmant. E frikshme. Do kalojmë te politika tani, sepse këtë aktivitetin tjetër e kemi përmend të jashtëzakonisht shumë, ndryshimin e sistemit zgjedhor, një njësi, shumë njësi, e kështu me radhë, keni bërë dhe një aktivitet i fes, pra për krahje për të ndryshuar sistemin zgjedhor. Pra ka qenë një trajnim special për femrat e Aliancës për Shqiptarat, në të cilën normal kam qenë pjesë aktive, në kuptim të ndryshimeve të cilat duhet ndodhin, do më thënë, në sistemin zgjedhor, para së gjitha shumë propozoj, do më thënë, ti shumica e të rrimve dhe frymës demokratike që listat e jenë të hapura, në qoftë se do jetë një zonë, nuk e disa është e përshtatshme, për shkak të formës
se si zhvillohen zgjedhjet në Maqedoni. Po edhe kjo ndarje teritoriale momentale e favorizon vetëm një krah politik, sidomos në palën shqiptare, kështu që gjithsesi do duhet ketë ndryshime nëse dëshirojmë që politikanët e stërvjetruar, të cilat janë dëshmuar me dështim, të largohen nga scena politike. Pasi përbëndëm këtë tani, mua më lindi një pyetje tjetër që të gjithë ju intereson, më shumë. Do hy Ashoja në qeveri? Ashoja nuk e ka të rëndësishme a do hy në qeveri, sepse ne jemi ideolog në përgjithësi brenda partisë. Në qoftë të se ne kemi sakrifikuar 20 vite për ideologji kombëtare të rim në opozit, kemi figura mjaft të njohura që kanë investuar në shkollimin e tyre dhe kanë qëndruar opozit, janë të sukseshëm, janë brende emra me punën që kanë bërë, nuk e kanë patur një parti për t'i ngritur, kështu që është një çështje shumë e madhe, secili qytetari ndjen pasojat e krizës globale. Maqedonia është duke shkuar drejt fraksionimit lindor dhe properëndimor, është e dukshme, propagandat janë të dukshme dhe Ashoja duhet të merë një qëndrim. Hyrja në qeveri nuk ushtzohet me një vit. Është e rëndësishme çka 4 vitet e ardhshme. Çfarë kahje do të merë Maqedonia 4 vitet e ardhshme? Shumë përgjigje diplomatike. Si aktiviste e politikës gjatë tërë, të thomi, rinisë të ndë, pastaj dhe më vonë në vitet e pjekjes, e kështu me radhë, kur ka ardhur dhe orientimi ytë i fundit, dhe më herët më thej që ti ke pasur një qëllim të ndë i shumë të rëndësishëm të fuqizosh gruan në politikë. E shohim dhe antarët e Inolid janë vetëm gra, meresh me çështjet e forcës së gruas, zërit të gruas, dhe aktiviteti i radhës është Woman Lead ose fuqizimi për fshirjes së gruas në politikë, që ka emrin në fillim në DI, që s'di çka do të thon, por ndjeja është organizatë qeveritare e cila ka nisur iniciativa të shumta për fuqizimin e gruas në politikë, kjo për të cilën do flas sot është sistemi i mentorimit. Krimi strategjik është një, domethënë, një fazë re në të cilën do hyjnë partitë politike në Maqedoni. Krimi i domethënë një komisioni mentorimi brenda partive politike, ku çdo funksionar do ta ketë për detyrë ti mentoroj politikanët e ardhshëm tua përcjell përvojën, dhe gjithsesi këtu në radh të parë do duhet të fuqizohet mentorimi i grave, të cilat shumë pak i kemi në pozicione vendimarse. Maqedonia karakterizohet në rajon, në bot, që ka shumë pak gra në nivel qëndror, themi në atë pushtetin superior në qeveri, kemi shumë pak gra. Nuk flas për shqiptare, maqedonas, turke, për etnitet, po si femra janë të diskriminuara sveshme. Ashoja meret me këtë çështje, si e ka përqindjen? Në të gjitha anketat që i ka bërë, NDI, për këtë çështje del mirë. Okay. Realisht, çdo parti politike e ka një përqindje të përfaqësimit grave. Për shembull, LSDM-ja i ka 50% në statut, ne i kishim 40% alianca dhe tani kemi hekur përqindjet, gratë dhe burrat janë të barabartë. Në statutin e fundit, po, nuk ka më përqindje në ASH. Kjo më pëlqen më shumë ti. E kemi hekur, ndoshta në vazh do hiqet edhe gjithë organi i forumit të gruas apo po pse s'ka forum të burrit, le të hiqet. E pra, këtë kemi diskutuar shumë shpesh herë, femrat edhe kanë posuar në ASH për shkak të këtyre qëndrimeve, ju e dini rastin e zonjës Artatoçi, do e përmendi, e cila u sulmua jo njerëzisht nga njerëz të cilët dëshirojnë gratë mos t'i shohin pozitat larta vendimarse. Por do t'i shohin. Edhe pse nuk të shirojnë. Lufta është e ashpër, është e vështirë, po ne tentojmë që të mbajmë të paktën një balans dhe ta përtuavim të ditë, po e të brezat e ardhshëm që të kenë guxim. Nëse nuk arrim ne të japim një shembull të mirë që mundet, nëse punohet, nëse je, do me thënë, e guximshme, nëse je punëtor, nëse investon në vetet. Skali dhe gjinia. Ashtu pa. Vazhdojmë me aktivitetet e tjera, profesoresh, tani do të shkojmë te Tova, në fakt e një ngjarje historike, pjesëmarrje në tribunën shkencore të Shoqatës për Kulturë dhe Art Tradita, në fakt për traditat shqiptare dhe çështjen kombëtare. Po, këtu do bëhet një monografi për qytetin e Tetovës dhe do përfshihen të gjitha ngjarjet që kanë shënuar, domethënë,
revolucion ose ndryshim shoqëror. Kam qenë ftuar për shkak se si studente e Fakultetit Mjekësisë në Universitetin e Tetovës kam qenë njëra ndër fajtoret e proteste së fuqishme që zgjati 6 muaj për legalizimin e Fakultetit të Mjekësisë. Kisha nder të jem aty, kisha nder që isha e përzgjedhur si një figur nga Gostivari që pas ka kontribuar në Tetovë dhe unë u thash që Tetova është e të gjithëve. Me faktin që u hapa atje universiteti, ne gjithë nga pak ndjehemi tetovar, e mos të mund që 20 vite i kam kaluar në Tetovë dhe kam kontribuar atje. Është një fazë shumë e rëndësishme në jetën tim. E vërteta është që unë nuk arrita të bëhem mjeke, po sot e kemi Fakultetin e Mjekësisë, Shoqatën e Mjekëve, kemi Kongresin e, domethënë, e Mjekësisë dhe kur i shoh këto zemra më bëhet mar. Më vjen shumë mirë, do kthehemi përsëri te kanceri i gjirit, sepse kemi organizuar bashkë me Inoli dhe një projekt tjetër që kemi folur pak me Borkën, në fakt mamografi pa pagesë për gratë që vuajnë nga kanceri në gjinë. Njëra ndër kërkesat kryesore të organizatave të shumta ajo qeveritare që merren me këtë çështje ka qenë mamografia pa pagesë. Po, ne kemi zhvilluar në nivel lokal, siç thash çdo vit e kemi përkrahur shoqatën Borka, që tani ka kaluar në Ezra, realisht të gjitha kompetencat janë dorëzuar Ezrës dhe ato funksionojnë në mbrojtjen e pacientëve me kancere tani të multiple, do me thënë të gjitha lojeve. Ky ka qenë aktiviteti fundit me sinonimin Borka. Okay. Realisht, kemi finansuar 50 mamografi pa pagesë. Normal, tani, unë flas gjithmonë për Gostivarin, për gra që janë antare në Borka dhe gra të cilat janë paraqitur, kanë patur nevoj. Identifikimi i hershëm i kancerit në gjinë është preventiva më e mirë. Ndaj në tribunë i kam ftuar nxënësit e shkollave të mesme, i kam patur, domethënë, pikrisht motrat medicinale për t'i edukuar ato, për të marrë informacion për këtë smundje dhe që në të ardhme, domethënë, të ngrisin vetë dijen të popullata dhe t'ju japim besim këtyre grave, sepse këto të shpëtojnë. Jo vetëm që të shpëtojnë, po që t'i tregojmë përvojat e tyre, që t'i shfrytëzojmë mundësi që i kanë, nëpërmjet shoqatës mund të kanë shumë beneficione, dhe fatkeqësisht gratë shqiptare nuk i kanë këto informacione. Me këto aktivitete kam dashur që t'ju ndihmoj grave shqiptare që të shohin se kanë përkrahje, që dikush kujdeset për ato dhe të marrin informacion për beneficione të cilat mund t'i shfrytëzojnë. Do mbetemi te gratë njomza, keni organizuar dhe protest ndal dhunës ndaj gruas në Shkup, që ka qenë protest solidariteti me protestën në Tiranë dhe në Prishtinë pas sulmit të një të miture. Ashtu pra. Unë nuk e di si u gjenda në grupën e iniciuesve, realisht si figurë politike nuk pritja më ftojnë. Dhe gjithsesi ma japin epitetin organizatore, unë i falemenderoj ato, gjithsesi i kam përkrahur, ma kanë dhënë fjallën kyçse hyrse, as që diskutoj që dhuna ndaj grave duhet jo të parandalohet, po unë jam për sjelljen e ligjeve, të cilat do jenë më rigoroze, dënimet jenë më rigoroze, për pedofil, për bura që dhunojnë emocionalisht, fizikisht gratë, dhe gjithsesi të sankcionohen njerëzit që nuk e respektojnë ligjin në pronë që ka të bëjë me femra. Dhe me thonë, në Maqedoni shumë pak femra ka pronare të një kapitali edhe sidomos kjo përqindje është shumë e vogël tek ne, tek shqiptarët. Tek shqiptarët. Njëza kemi vetëm edhe një minutë. Që do t'i përmendim shpejt organizimin e projektit 16 ditë aktivizëm kundër dhunës ndaj gruas. Okej, këtu kisha një promovim filmi me artistën regjisoren shumë të njohur Klodi Kadillari, e cila e nderoi Gostivarin me promovimin e filmit të saj me një subjekt që përfshin dhunën e grave në Kosovë me rastet ngjarje të reale, të vërteta. E zgjodhi Gostivarin, i falemenderoj, ishte një ngjarje shumë e mirë. Dhe ngjarjen e fundit... Identiteti etnokulturor shqiptarëve të qytetit të Gostivarit. Kjo është ngjarja më e madhe e vitit, do thoja, sepse kemi promovuar monografin që ka të bëjë me trashëgimin etnokulturore të Rekës e Epërme. Është një vepër origjinale, me brenda ka demografike, ka historike, ka toponime geografike, ka melosin e Rekës, dhe është një dokument që do ngele, do me tha, një bulë
e sqarimit për gjeneratat e ardhshme, se çka paraqet kjo kulturë originale shqiptare, dhe do jetë mundësit që të mos tjetërsohet, sepse rekësia ja ka mbjedhë një pjesë të popullatës, e kanë asimiluar, rekësia ja është mbjedhë veshja, historia, e gjithçka. Kështu që me këtë monografi veç më do parandalohet ky si themi bastardizim. Bastardizim ky akt i shëmtuar që i bëhet domethënë kësaj zone dhe shqiptarëve në përgjithësi. Kisha të ftuar special Marin Memon, i cili ishte figura më e qelluar për të promovuar një libër të tillë. U prit shumë mirë nga qytetarët, ato janë të etur për ngjarje të këtilla dhe u premtoj që do vazhdoj me shoqatën tim. Ulumtimet në këtë rajon, a? Pa tjetër, të promovojmë atë që është originale. E shohim, qëllimi i InnoLead është shumë i qartë, çështja kombëtare, forca gruas, aktivizmit thjeshti i njerëzve shqiptarë, sidomos në Maqedoni, dhe besoj që e ke rrugën e drejtë njëm za fendi. InnoLead ka pasur si bas agendën 2023 të OKB-s, do më thënë këtu jam koncentruar, dhe i kam marrë pikat kryesore që sjelli në zhvillim të qëndrushëm. E sho, dhe falënderit shumë që ishe sot pjesë dhe që ndave përvojën tënde, edhe si aktiviste politike, por edhe si drejtoresh ose drejtuese e Shoqatës për Inovacione dhe Zhvillim të Qëndrueshëm InnoLead. Suksese në të ardhme, Njomza. Faleminderit ju për mundësi. Faleminderit edhe ty. Njomza Shaqiri, profesoresha e cila tregoi aktivitetet e fundit të Shoqatës InnoLead, ishte pjesë e programit të sotëm për të premten. Ditën e fundit të javës, ju lënë një fundjavë më të këndshme në botë, që të doni bëni, vetëm dihoni mirë, uroj shëndet, dhe ju lë takim të hënën në orën 8 mëngjesit. Mirupafshim.